Policia arrestoi në Kukës mbrëmjen e djeshme tre doganjerë dhe një tregtar mallresh për kontraband. Arrestimi i tyre u bë rreth orës 22:45. Në pranga janë vënë doganjerët Mal Shahi, Xhevit Veseli dhe Izmir Cenku, të tre 45 vjeçar. Gjithashtu policia arrestoi edhe tregtarin e mallrave, Nadir Shahun, 37 vjeç. Të katër këta persona akuzohen për veprën penale të kontrabandës së mallrave. Në momentin e arrestimit, doganjerët Mal Shahi dhe Xhevit Veseli gjendeshin në krye të detyrës, ndërsa Izmir Cenku ndodhej aty jashtë orarit të punës. Policia tha se 4 persona do arrestuan në kushtet e flagrancës, ndërsa materialet hetimore i kaluan prokurorisë së Kukësit për hetime të mëtejshme.